Olha, me deixa. Come as a bitch, Sam. Eu tenho uma bola! E aí, olha, tu estás lá, pede mais um bufan! Come, meu espírito, que eu te gosto muito, que é de Sam, já estou. Një herë më angra buka, ta është në dojgje. Po angra, po shë zutë. Ta është në dojgje, qa ka me ordhë? Hajtë, fut mi kajtë, be burë, ta na të pëj pranaj për ti, hajtë. Oke, okay. Kajtë që thu ti, pëj pa jone. One du me ta hekë? Jo. Hajtë. Jo. Si fëmija të kësheja, dhe këtë dhe, a, bjerë mu ta pa jone, bjerë mu ta. Se lora, na, që të poshtë, ma shumë heke, se që të si për ta kam hekë, më së ngotë shumë. Që të ajtë të puqëve. Qëtë? Kush ajo ka dhe që ajo e lënë, e ke lënë? Ku më duke? Qëka? Mikrofonin. Ajo, që ka ka mikrofonin? Ajo është Andrejs më duke. Ha? Pse ka më numër, pret. E imi, o. E dhe në të këtu sa jo, t'ja hërëllë këtë se kishtë. Tani, ku ta hekë shtani ta lojnë, okej? Se sa mi më kanë marrë flokë të këtë. A më kanë marrë flokë mirë? Po. Që është? Kanë mirë. Bedil, që ke të koma? Sa ke që është këtë dhe në koma që është këtë? O këtëre, që në... A dhe sem të plasë në zajete? Unë, unë, rruje që të, që hikë mi e kërë në petë më ta? Ose ta marrë, ne? Lime. Po, lime. Po për të të mirëmi që. Po? A dhe si që shumë këtë të tërsa të shëtë se hëmë nga vetë. Pa shazë. Jo, jo, e ti. Mos të i bëjë disë balë e që të këtë shtë. Ani më dhujë që zme në këtë shëtë bënë. Ose ty, që të me ti. Ok. Ta me i shkëllëm. E kloj? A bo që edhe vish pëjti e vish soni e këmdo me soshin. A unë të kisha ti që kisha thonë që ta heqë dhe s'na kishtë të gjuzet, oke? Këtëre, më të më banë gjushdo. E ta në shkon keqë për mu. Që e kush është keqë? Kush be, a ti ti nësa ja ke hongër ti vetëm, këtëre? Se rrë. A dhe ti ke hongër ka një vetëm. Se rrë. Pa kujtu. Pa kujtu. A ti ti? Sët, kur jam nga të kompjurë të kibë një gjellë. Me pasi ku je ti, me thënës edhe ti kërkoja pak, prëvoja. Se zezë është mire ishë. Se zezë? Shumë. Se zë mi ujtë e të katëre? Po se di që ku je kanë? A ne mi kishe ujtë, ne kishe hangër, një me... Se zezë është i posë ka hangër, po ato pa mu? Hajde, hajde.